Dashi, nëse keni një lidhje të qëndrueshme në vend që të mendoni për aventura të rrezikshme, kushtojeni çdo çast personit që keni në krah dhe keni për të ndjerë shumë mirë. Beqarë do të kenë mundësi për takime mjaft emocionuese. Në planin financiar do e pranoni që ndodheni në një situatë delikate dhe do të mundoheni ta përmirësoni sa më shpejt situatën. Demi, çifte do afrohen edhe më tepër sot me atë që kanë në krah dhe do të mund të flasin për çdo gjë pa dorashka. Gjithçka do të shkojë më së miri. Beqarët do të jenë shumë të acaruar me disa çështje dhe nuk do të kenë as pak mendjen për dashurinë. Financat do të jenë përgjithsisht të qëndrueshme. Nuk do të keni për çfarë të qaheni në këtë sektor. Binjakët, mos bëni premtime që nuk mund t'i mbani gjatë kësaj dite në jetën tuaj në çift sepse do të zhgënjeni tej masë partnerin. Më mirë merrni gjërat shtruar dhe lërjeni gjithçka kohës. Beqarët do të kalojnë një ditë pozitive me flirt, emocione dhe mbase ndonjë aventurë. Financat duhen pasur më në vëmendje. Po bëtë gabime do të përballeni me shumë vështirësi. Gaforia, dita për ata që janë një lidhje do të jetë pozitive dhe aspak e mërzitshme. Secili prej jush do të respektoj mendimet dhe dëshirat e tjetrit dhe do të mereni vesh për mrekulli. Beqarve më në fund mund të karakterizohen edhe disa nga ëndrat më të bukura të dashurisë dhe do të ndihen të përkëdhelur nga yjet. Financa do të jenë të qëndrueshme, mundohuni sa më parë të shlyeni borxhet. Luani, pas një periudhe të gjatë me probleme më në fund do të arrini të zgjidhni ato një nga një. Si ju dhe partneri të toleroni në mënyrë që të bëhet më e mira. Falëmbështetjes së mërkurit edhe beqarët do të gjejnë shpirtin e tyre binjak dhe do të ndihen më të plotësuar. Financat nuk do të jenë as pak të qëndrueshme duke qenë se nuk do të arrini dot t'ju vini fresh penzimeve. Virgjëresha, qielli i dashurisë do të jetë i zymt dhe plot me re gjatë kësaj dite. Do të keni edhe përballje të forta me ato që keni në krah. Gjithsesi për këtë çështje nuk mund të flisni me miqt, por duhet të mundoheni të zgjidhni në çift. Beqarët do të kenë mundësi pafund, por do të hezitojnë të marrin vendime. Në planin financiar duhet sa më shumë maturi që të mos keni vështirësi. Peshorja, ditë mjaft premtuese kjo sot mja për të gjithë ata që janë në një lidhje. Venusi dhe jo vetëm ai që do të jenë planetët, por do t'ju mbështesë dhe do t'ju qartësojë më së miri mendimet. Priten çaste fantastike. Për beqarët jeta sentimentale do të ketë ndryshime pozitive. Përfitoni nga çdo mundësi që do t'ju jepet. Për mirëqenien financiare duhet patjetër të flisni me ndonjë specialist. Akrepi, do kërkoni shumë ndryshime sot në jetën tuaj në çift, ndërkohë që partneri nuk do të jetë në humorin e duhur për t'ju plotësuar çdo dëshirë. Beqarët duhet ta lënë veten të lirë dhe të presin që gjithçka të ecë siç është programuar nga hyjet. Buxhetin do të menaxhoni me maturi dhe kujdes. Fatmirësisht nuk do të ketë asnjë problem apo vështirësi. Shigjetari, do afroheni më shumë me partnerin tuaj gjatë kësaj dite dhe do e keni më të lehtë për të folur me të. Bashkëpunimi dhe mirëqenia do të mbizotrojnë në çdo moment. Beqarët do të gjejnë personin për të cilin kanë ndërruar gjatë gjithsej kohe. Financat do të jetë mira, por gjendja më vonshme do të varet nga mënyra se si ju do të silleni dhe se sa do shpenzoni. Bricjapi, ditë goxha animuar kjo sot mja për të dashuruarit. Do të përjetoni ndjesi të reja dhe të dashuroheni sikur më parë me atë që keni në krah. Për beqarët do të fillojë një tap e re, edhe më e bukur se sa ajo çka ka qenë. Me shumë gjest do të krijoni një lidhje serioze. Të ardhurat do të jenë të mira. Do të jeni shumë të kujdesshëm me shpenzimet që do të kryeni. Ujori, ditë plot diell dhe shkëlqim kjo sot mja për të dashuruarit. Do e kaloni mirë me atë që keni në krah. Edhe çiftet që kanë pasur probleme do i zgjidhin ato njëra nga një. Beqarët do afrohen edhe më shumë një person që e kanë njohur para disa kohësh. Shumë shpejt mund të merren edhe vendime të rëndësishme. Ekuilibri financiar do të ketë goxha tronditje. Peshqit, ditë e mbushur me turbullira kjo sot mja për të dashuruarit. Do ju duhet pak mund dhe durim për të vendosur një gjendje të qëndrueshme. Beqarët do të realizojnë disa takime, por më pas nuk do të dinë se çfarë hapash të hedhin. Me financat gjithçka do të shkojë për mrekulli. Gjendja do të jetë aq e qëndrueshme sa do të arrini të kryeni edhe ndonjë investim.